Kur jeni të vegjel edhe vjet daja do më ju kap faqen kështu e keni parasysh? Dhe ja ku i kemi rastin fjalë. What is up, qona, mirë se vini të këtë video. Okej, okay, kisha shumë kohë pa e thëmë këtë intron time super në bukur. Okej, okay, sot kena me bo i video në ndryshë nga tjera. Zbesoj se e kam bo në erë këtë video, apo e kam bo. Vrë, të bonë mirë. Jo, po nuk e ke bo për njëse video se në qave kukën. Jo, se kam bo këtë video herë të tjera. Sot kena me lujt lojrat më të çuditshme në tërë botën, në tërë planetin. Lojrat më të shpifme, më të çuditshme, nuk e di do më thënë. E di, kam shumë kohë që s'luj lojra, ha, cuna? Edhe sot jena rithy me gaming. Nuk e di a quen gaming këto lojrat që do lujmë sot. Ure, qa thot, kërë se më gjusë ure në gjoj, pës po e marrë vesh, qa thua, re? Si janë ca lojra, nuk e di do më thënë. Janë lojra nuk ju veten menjo, cuna, qa lojra sh mund t'jem këto, janë lojra, nuk e di do më thënë. Pa, shtu, pra, po janë lojrat më çuditshme në botë. Pra, si që thash... Okej, nuk e di se që është kjo që ka dalë këtu. Është një nga lojrat. Imaginoni, kjo është një nga lojrat. Ka nisë më mungore nisi. Ka nisë më mungore nisi. Seriozisht. Nuk e di apo ju mungo dhe ju renisi. Nuk e di sa video kam pa renisi. Ndaljer, ndalë të shof. Duket se kam shumë. Jo, vetë një video pas. Kena video e kaluar pas ka qenë kjo me lava. Po gjithësi, video tjetër do vim se zbo me renisi. Nose do bëjmë na i vlog ose na gjë. Në qëse do një mëse këto video, bu një like, subscribe, shtybin edhe zilen. Mboni follow në Instagram e kam emrin. E kam emrin Artiolz edhe mboni follow sa atje hedh shorta, bëj video funny. Le të vazhdojmë me këtë lojra. Të shpifme. Kështu, më falni. Të çuditshme, domethënë. Dior, më vona. E këtu kemi në fillim çfarë këto buz? Pull up and sing. A ngjoni? A ngjoni ju në? Sa i ha buzën, nisë këno. Ngjoni. Ua bëj zona ndryshë më quna, kemi korin. Ua sa argëtu se, ha? Nuk e di apo mi pëlqe, po mu është unë pëlqy. Shri si kënojnë. Dë im se të kënojnë kom të lava, në gjojni. Janë 4 veta, dhe më thënë 4 sy edhe 4 buzë të që kënojnë. Sa i hapë zonin këti unë? Wow, sa bukur. Dal, po këto tira ti kap dot? Jo, veç ky, veç ky. Pritja që i buzën në njëra anë. Po quna, nga 3 dhëm pas kanë këta. Ky këtu pas ka 2 dhëm, tjerët nga 4 dhëm, okej? Okay? Knoni, hajde! Kori, edhe jërë. Shri si qënë gjithë. Qik më lartë. Edhe i qik më lartë. Janë të edhe bështym, që janë të buktër? E ngrejmë edhe i qik më lartë. A sa bugër, a? Shumë bugër. O sa jape të goja, okej. Ka që ishte edhe për këtë lojën, lojën e parë. Kena me pa dhe lojëra tjera. Lojëra parë. Turp, kush nga shef me këtë lojëra? Këtu kemi një slice rush. Qa bo këtu? A, këtu të presim këto? Wow. Tu do më thëmë, vetë priske perime, gjona, fruta. Po si dukës duhet kapja i hije kuri. Aaaa, da shi e kutona unë. Aaaa, do më thënë kuri bike i hije kuri tika, thika për lesh. Ok, da shi e mëra vesh unë. Po si kur ta qenë super shpejt. Imaginu po, bo thika më e shpejt. Si ka mundësi? Apo bo dhe loja më e shpejt. Daj, po jam të i prejnë maksimum, jam të i adhi rrasën shref guzhine jam. Shri qa i bëj, shri qa të prejnë me u bëj. Vap. Jam profesionist nga tim, shi qatë premi i bona. Ua, qa loj, o zot. Ka që ishte të më thëmë, dhe në fund e like e thike në aty, okej, e provojmë dhe jërë. Si profesionist që u bërë, u këtu pas kena speca edhe kërpudha. Si duke do bëjmë nëj pizë, nëj gjo, nëj gjo të mirë. Pas kena dhe karota, okej, pas kena dhe gjera të mira. Zbët pizza me karota, vëtëm për, okej, po që... I dhje u rrasu sa shpejt është tu i pre, sa profesionist jam ja dhe i fshar për rrasë. Po, shar. Që ishte e sharërë? What the fuck, boy?
Ok, i bona të lefi, bona të lefi, a kanë dhja të ratë. A, shu. Qo po, që ndodhi? Që ndodhi me fikën time? Masakatoj, ma prishi ajo. What the dhjepsha, ratë, ma prishi ajo, quna. Rara, what the dhjepsha, ratë, dhe më thëmë. Edhe kjo është lojë, e? Ma është kjo, që ka një lojë me vezë. Që pëtë këmë? Që është kjo lojë me vezë, amën? Që ka këshu e vogël, e që bëtë me këtë? A, së super! Wow! Në më thënë, mendoja që ishte si Flappy Bird, okej. Okej, ishte shumë lojë argëtuese, faleminderit zot që në dhetër këtë lojë argëtuese. Ose profesor që jam, e? Shëshi që a i bëjo që? I sakatoj. I sakatoj! Perfekt! Tu i bo veç perfekt! Po kjo është loj leshjo të tuna, që bo e shu? Rejec. Êshtë shumë e letë si lojo të tuna, që është kjo loj kjo? Loj më të letë nuk ka bota. Loj më të letë s'ka bota të tuna. S'ka bota loj më të letë, what the fuck? Aaaaaa! Sa është se mund të... Në që dojë qenë dojnë hënë, ups, rrash pra, o zot. O zot, që e ka shpa? Pam, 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 o asa profesor që jam, ja dhjepsha. Jam shumë i zgjut! E kam IQ-un 5 milion! Gjitha këto bëjnë lek kur kalohen e, ua. Këto thot gjini vez. Zgjulla këtë, okej, mora një pull tjetër, super. Ndë më thënë kina me zgjit më shumë se i vez. Nesë. Dojësim prap me pullën, jepi pullën, pulla. Tu kemi Battle Flip! E këthym Battle Flipin nga 2016, nga 2017. Jo, 2016 nuk e. E këthym prap Battle Flipin! Do më tha nuk do të meram të! Jam noob! Okej, ta provojmë dhe jërë. Profesor! Niveli ti... Oh, njëzda televizion... Ato e ekrani. Sa profesor jam ja dhjefsha ratën. Paf, paf, paf. Shumë profesionist jam. Shumë profesionist jam. Dalë të provoj këtë qashki. Kena marrë... A, pas kena marrë. Okej. Pam. Qa të bëjnë këtu? Do më thënë këto... Me këto kërcik e vetë. Por rrimë për qefënë, se me këto kërcik e vetë. Okej, shumë një. Qa bo? Niveli tjetër. Edhe me i vështira goma. Uj, për pak. Ma, po pëse mërë traf pika. Paf, paf. Paf, paf. Paf, paf. Paf, paf. Okej, profesionist jam. Jam profesionist. Pirt. Profesionist, bravo Lale, jenona për ikona, po na qo mallin e Battle Flipit atyuna. Ish kreta, kur ka pas qenë trend, paf paf, paf paf. Okej, ta shi kalujnë të loja tjetër. Qa që ka kjo robi që në ndjek mausin? Qa është kjo? What the fuck is going? Wow, shu që i bona? Që i bona? What the fuck, që është kjo loj? I ka pa hunën? Që është kjo loj, aman? Aman që është kjo loj, quna? Në të regoni qik që dreqin është kjo loj? Që që e më tu i bo? E shkunda! Ja dhiva ratër! Që është kjo loj? Që dreqin është kjo loj? Aman, po si kur t'ja kapim gojen? U ja kapa dhe gojen? Ua, shi që i bona? I ka pa syrin e, what the fuck. Gaj, që ti bëjmë tjetër? Kjo quna e shtrylla, ja zgjata hundën, dhe ti ka pundën kja zgjat. Ua, bu, sa ju zgjat hunda, va. Ti ka pim veshin tja zgjasi. Se ka? Kjo mdjek ka mausin, ua. Ko asë flokë që ka pim dot? Ua, që ajem të i boj, ja vje varazën, tuk. Kur jeni vegjel e vje daja, do me ju ka faqin kështu e kini përësysh? Dhe ja ku i kemi rasin fjall. Vje daja e otore që faqin VIP. Po kjo që nga shpesit i këtë leqiu dhe kjo video.
Plasova për zërdin, qësë një ka për që i bo një like, subscribe, të një dhe zilën edhe nuk e di që janë këtë lojra. Në qësë do një me lujtë të lojra, i keni të www.lag.com. Edhe në qësë do një me pa mund duke bo video super tira me Renisin, me Veten, Prengsa, Gjona, Bëllishe, boni sa më shumë like, boni follow në Instagram, e kam e mirë Artyon Zë, edhe shihni videon. Theater.